Pavarësisht vendimit të autoritetit të konkurencës, Drejtoria e Përgjithshme e Transportit Rrugor nuk tërhiqet nga vendimi i saj për rritjen e çmimit të lejeve të drejtimit. Kreu i kësaj drejtorie Blendi Gonxhaj tha në një intervistë se 100 deri në 200 euro më shumë janë të domosdoshme për një test të plotë e jo fiktiv. Nuk jemi tërhequr me autoritet pa autoritet, kjo do të eci përpara. Nuk diskutohet që jo vetëm nuk rrezikon konkurencën, kjo që po bëjmë në mënyrë të pariparueshme, por në mënyrë të pariparueshme rrezikohet konkurenca nga ajo që nuk po bënte autoriteti dhe autoritetet e tjera që nuk kanë punuar në vite për të mbrojtur konkurencën e ndershme. Nuk mund të ulim kokën në rërë si struci dhe të themi që jemi të varfër, ndërkohë që ne jemi shumë të pasur, paguam 403 milion dolar. Por kur vjen puna nuk duam të bëjmë 100-200 euro më shumë, atë testin e ta bëjmë të plotë që të mos jetë fiktiv, është shprehur Gonxhaja. Ecja me shpejtësi maramendëse në rrugë duke u bërë burim aksidentesh të rënda, Gonxhaja tha se është pjesë e një përgjegjësie sociale që mungon edukimi në kuadër të politikave parandaluese dhe duhet të nisë që nga shkolla. Ndërkohë ai i mshoi fort zbatimit të sistemit bonus malus me siguracionin e përvitshëm të mjeteve. Përsa i përket ndryshimeve të fundit në kodin rrugor, Gonxhaja tha se ato sjellin një kursim prej 8 milionë eurosh në vit.